Shkurta pati një debat të fortë me Elionën, një situatë që u zhvillua shpejt dhe u kthye në një nga momentet më të tensionuara të ditës brenda shtëpisë. Ajo u fut në bisedë me një ton të ashpër, duke e bërë të qartë që nuk ishte e kënaqur me sjelljen apo komentet që Eliona kishte dhënë më herët. Që në fillim, Shkurta e ngriti zërin dhe tregoi se ishte e irrituar, duke mos lënë shumë hapësirë për diskutim të qetë. Eliona u përpoq disa herë të shpjegojë dhe të mbante një qëndrim të matur, por Shkurta vazhdoi ta ndërpriste dhe t'i fliste me një intensitet të lartë. Në disa momente, ajo i bërtiti Elionës duke e akuzuar se nuk po thoshte gjërat siç ishin, ose se po e shmangte përgjegjësinë për situatën që kishte ndodhur. Tensioni mes tyre u ngrit aq shumë sa banorët e tjerë nisën t'i shikonin me shqetësim, duke u përpjekur të kuptonin nëse grindja do të përshkallëzohej edhe më shumë. Shkurta duke i plotësisht e vendosur të mos tërhiqej. Ajo foli me energji dhe zë të ngritur, duke e bërë të dukshme se ishte e prekur emocionalisht nga çështja që po diskutohej. Eliona, edhe pse përpiqej të mos humbiste durimin, kaloi disa momente të pakëndshme teksa përballej me tonin e ashpër të Shkurtës. Debati i tyre tërhoqi vëmendjen e të gjithëve dhe krijoi një atmosferë të rënduar në dhomë. Banorët mbetën duke diskutuar për atë që ndodhi edhe pas përfundimit të zënkës. Sepse përplasja e tyre tregoi qartë se tensionet brenda shtëpisë po rriten dhe raportet mes banorëve janë bërë më të ndërlikuara se më parë.